Kam vjen shumë që kemi gjetur kohë për të adresuar trupat e tona që janë në mision. Ja, aktualisht forcat armatosë kanë 133 në misione të ndryshme, duke figuruar në Letoni, si dhe në Mali. Në Afganistan ne kemi nga Ministria e Mbrojtjes dhe poshtë. Sot përpara ne kemi përfaqësues nga Kabuli. Artur, për ju të gjemë, do... Në gjenarë në rafi që në ju të të kërra, që në gjenarë në rafi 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 që në gjenarë në duke përshirë dhe gjenarë në ndërshmo, të shkërë të mëgjë e përshme, e në vitë më barë një të të lirë. Parim të e. Përshëma në Herat, në Pakistan. Në shëndet e privilegjë për mua, që të mund të kemë të të mundohet me ju sot, në kërë të vjetë të Rumina. Përndet, Major, fjallën e ka... Jemi duke përë të rrëmën, në bashkëpunime pa në italiane, në kërë që janë një vitin barë, një në shumë. Dhe që të shqiptarëve këto që ndodhen, gëzuar vitin e li 2018. Që një vitin barë për të gjithë komunë tonë. Misioni FFM në kuadrë të NATO-s është... Në Kabul, në Herat, në Pej dhe në Letoni. Jam shumë i kënaqur edhe i privilegjuar që si presidenti i Republikës në këtë ditë të fundit të vitit 2017 të ndaj një urim me gjithë ju me këto katër familje të mrekullueshme në Kabul, në Herat, në Pej dhe në Letoni, të cilat do të festojnë larg familjeve të tyre këtu në Shqipëri. Por jam i bindur me mendje dhe me zemër këtu, duke ndarë urimet më të mira me njëri tjetrin, që viti 2018 jetë një vit më i sigurt për vendin ton dhe për aleancën ton, ku ju kontriboni si askush tjetër, duke sakrifikuar edhe këtë natë të vitit të ri largë njerëzve tuaj më të dashur, po gjithnjë pranë flamurit, abdheut, dhe kjo është ajo që na bën gjithë, që të jemi aq krenar për forcat tona të armatosura në përgjithësi, po në mënyrë të veçantë për ata që janë në kushte më të vështira dhe që sakrifikojnë më shumë, sikurse jeni ju sot në Kabul, në Herat, në Pej, në Letoni, por edhe në vënde dhe në rajone të tjera. Dua të urojë ushtarë pajtim Shabanaj në Kabul, ka pasur ditë lindjen, këto ditë, ushtarë Eriger Qelën në Herat, dhe besoj se i keni festuar me njëri tjetrin, sepse këto janë familjet veçanta dhe familjet jashtëzakonshme. Dhe unë e kam bindje këtë gjë, sepse ne dikur, kur ishim të rinj, bënim dy javë zbor dhe kur si harrojmë gjithë jetën. Ndërsa ju jeni në vijnë e parë të rrezikut, të sakrificës, të vështirësisë, dhe këto kanë një gjithë mirë, sepse ju afrojnë më shumë me njëri tjetërin, por edhe me vëndin, me Adeo. Dhe me këtë rast, duhet ju siguroj që do të japim mbështetjen maksimale për ju, ashtu si kurse do të vazhdojmë të rrisim kontributet tona për paqen dhe për sigurin, jo vetëm në Afganistan, por edhe në rajone të tjera, sepse e kemi si detyrim, pavarësi se jemi një vënd modest, do të bërë gjithçka që ndihmon paqes dhe sigurisë
në botë, gjithmonë brenda mundësive tona. Dhe natyrisht është i ditë e fundit e këtij viti, si ka qenë një vit i vështirë, siç janë të gjitha vitet, dhe nuk mund të rim dot pa bërë një homazh për kapiten Feti Voglin, por edhe për gjithë ata kolegë të forcave tona në Afganistan e kudo tjetër, edhe të vendeve tjera, të cilët kanë bërë sakrificat më sublime gjatë këtyre viteve, gjithmonë në emër të paqes, lirisë dhe të sigurisë. Dhe duke ju uruar gjithë juve një vit sa më të mbarë, duke uruar që të përmbushni si gjithmonë me dinjitet dhe faqebartë të mision historik, në emër, jo vetëm të forcave tona të armatosura, po në emër të Republikës së Shqipërisë, në emër të flamurit tonë dhe në emër edhe të aliansës tonë të NATO-s. Mezi presim t'ju shohim në Shqipëri, pranë familjeve tuaja këtu, dhe njëkohësisht edhe pranë forcave tona të armatosura, pasi eksperiencat e të gjithë kontingjenteve tona jashtë vendit, jo vetëm në Afganistan, po kudo, kanë qenë të mrekullueshme për përfituar një përvojë e cila u ka shërbyer gjithmonë edhe të gjithë forcave tona të armatosura, të cilat nuk kanë patur mundësi që të shërbejnë në këto misione kaq të vështira dhe sfiduese. Çdo përvojë e juaja është një hap tjetër përpara, cilësor në modernizimin dhe rritjen e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Kështu që ju uroj të gjithëve të gëzuar vitin e ri 2018, një vit sa më i mirë për të gjithë ju, për katër familjet tuaja të mrekullueshme, të cilat sapo i pam drejt për drejt, për secilën prej familjeve tuaja këtu në Shqipëri, për të dashurit të tuaj, por natyrisht edhe për vendin tonë, të jetë një vit më i sigurt, të jetë një vit më i lumtur, më i paqtë, edhe më i begat, dhe që të jetë i tillë, ju po bëni sakrificën e radhës duke e kaluar dhe duke e pritur vitin e ri larg vendit tonë dhe larg familjeve tuaja të dashura. Por ne do të angrem sot një shëndet për ju, për suksesin tuaj, edhe për këthimin tuaj faqebardh dhe shëndosh në dhe. Gëzuar vitin 2018 të gjithë juve, të katër familjeve tuaja në Kabul, në Herat, në Pej dhe në Letoni, dhe gjithë familjeve tuaja në mënyrë të veçantë këtu në Shqipëri. Gëzuar! Ta kryejmë me përgjegjshmërinë më të lartë. Djemve që janë në mision ju urojmë në avin faqe bërë emergjensash kudo në Shqipëri apo dhe në shtabet e tjera të NATO-s, ju urojmë më dhe... Dje medicinale, medicinale. Në e përqin ka, ka të me përqin. Dojnë që ka i zire, ka i interpës 24 orë. Me qëfar vajtë do t'ju atje? Me tëpsh dhe në... Ta tjetë, lepëderi. Lepëderi, ka të mbajtë. Mas já...